përmbyset kamioni me kafsh, lopët bllokojnë autostradën më të madhe në Greqi. Një kamion i ngarkuar me lopë është përmbysur në autostradën më të madhe në Greqi. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 18:30 në autostradën Egnatia Odo. Qarkullimi në autostradë është ndërprerë dhe në vendngjarje ndodhen policët dhe punonjësit e Egnatia SA. Rruga do të hapet më njëherë pasi të pastrohet nga mbetjet e kamionit dhe kafshët. Për fatmir, shoferi i kamionit ka marrë lëndime të lehta.